Unë jo no no. Yeah. Unë jo nuk kam ndryshuar, thjesht juve ju kam kuptuar. Të çpifur njerëz e të pa vlerë, s'lat njeri pa shar ju duket hyner. Nëse vazhdoni, kështu të gjykoni, dëm vete si bëni, po prap vazhdoni. Më vjen keq për ju që do të nuk ndryshoni, se mua s'të kuku nuk më afroheni. Po përse o njerëz të gdhendur mbrapsht, më hallin e tjetrit bëni gallat? Llafollok të më dhe një trur bosh, ju ushqen plaka me një cop pension. Ngrihuni dera se na qelbët era, me një kafe 6 orë te kafeneja. Gëzon kamarieri kur rikni ju, po rikën një drase ulet një dru. Po si lodh me kritikime, kur vlera juaj është një thërrime. I bini fjellit në një vryme, mjafton të dish që është puna ime. Punojnë gratë e hani ju, po turp nuk kini doni dhe gru. S'dini qfar ju ndodh në shtëpi, se halli botës është lajmi i ri. Shiko, idiot, ku e grun sot? Ka dal me Benz, e ti lo sport. Unë jo nuk kam ndryshuar, thjesht juve ju kam kuptuar. Të shpifur njerëz e të pa vlerë, s'lat njeri pa shar ju duket hyner. Nëse vazhdoni kështu të gjykoni, dëm vete si bëni, po prap vazhdoni. Më vjen keq për ju që do të nuk ndryshoni, se mua as të kuku nuk më afroheni. Po përse o njerëz të gdhendur mbrapsht, më hallin e tjetrit bëni gallat? Llafollok të më dhe një trur bosh, ju ushqen plaka me një cop pension. Ngrihuni dera se na qelbët era, me një kafe 6 orë te kafeneja. Gëzon kamarieri kur rigni ju, po rikën një drase ulet një dru. Po si lodh me kritikime, kur vlera juaj është një thërrime. I bini fjellit në një vryme, mjafton të dish që është puna ime. Punojnë gratë e hani ju, po turp nuk kini doni dhe gru. S'dini qfar ju ndodh në shtëpi, se halli botës është lajmi i ri. Shiko, idiot, ku e grun sot? Ka dal me Benz, e ti lo sport.